Një foto interesante që po paraqesim për herë të parë, ekskluzivisht në ekranin Adrianet, zbardh misterin një pusje arkeologjik në sheshin e Durrësit. Para disa ditësh u zbulua rastësisht një foto interesante që paraqet sheshin e Durrësit në vitin 1913. Me pamje që sjell kjo foto është krepur 100 vite më parë, na sjell një dëshmi për një pusje të zbuluar në këtë shesh vitin që shkoi, rreth të cilit pati shumë hipoteza. Pusi është me thellësi rreth 20 metra dhe diametër 1 metër, u zbulua gjatë punimeve që po kryeshin për rivitalizimin e sheshit para ndërtesës së bashkisë, rreth 14 metra larg hyrjes kryesore të saj. Nga ana specialistëve është vërejtur se pusi është ndërtuar me materiale të ndryshme si guri, tulla, ceramika të ngjashme me materiale të zbuluar në zonën përreth. Pas zbulimit dhe publikimit mediatik që u bë, u pa arsyeshme që pusi i lashtë ekspozoi. Për këtë u mbulua me një shtresë xhami të blinduar dhe u pajis me ndriçim elektrik për ta bërë atraktiv për vizitorët vendos dhe të huaj ditën dhe natën. Po mosha dhe tipologjia e pusit nuk u bën publike si që duket në pritje të një mendimi shkencor më të kualifikuar në të ardhmen. Duke parë grykën ekzistuese të këtij pusi para 100 viteve, mësohet lehtësisht se gryka e pusit ka qenë thuajse identike me atë të pusit të Topanas. Duket edhe kapaku i pusit disa metra larg grykës. Pamje tregojnë, duke u nisur nga gryka, se kemi të bëjmë edhe në këtë rast me një pus të tipit venecian, ose ka të ngjarë që pusi të ketë qenë më i vjetër që në periudhën romane, ose bizantine dhe është restauruar nga venecianët në vitet e mesjetës, ose është një pusi të njëjtës mosh me periudhën mesjetare të pusit të Topanas. Hipotezat mbeten të hapura.